Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Time to Shine, mirë se vini në këtë emision, në emisionin më të dashtun për tonë shqiptarët në mbar botën. Është një emision psikoedukativ, i cili në bazë është në fillim është zhvilluar në radio dhe tani vazhdon në YouTube në kanalin e Elisa Bujari. Për ata që nuk më njohin, unë jam Elisa Bujari, psikologe klinike dhe psikologe zhvillimi personal, në rritje gjithmonë, si personale dhe si profesionale, dhe jam shumë e lumtur për secilin që po merr pak kohë nga jeta vet, nga punët e veta, nga dita vet për me ndjek këtë video. Është puntata e fundit, është puntata 11 dhe bën përmbylljen e këtij sezoni Time to Shine me besimin, me vizionin dhe me sigurinë që do të vazhdojë një sezon tjetër i mrekullueshëm. Shohim kur do t'ju njoftojmë në rrjetet sociale dhe mos harroni të na ndiqni edhe këtu në YouTube, të bëni subscribe dhe shtypni xhilen, por edhe në Instagram dhe Facebook Elisa Bujari dhe Gef psikologjist. Po çfarë do të flasim sot është një temë pak e prekun, shumë e jetume, shumë konkrete, shumë reale, dhe që shpesh herë, me sa kam pa, faktikisht me një studim vogël që kam pa, nuk është shumë e rrahën, shumë e prekun, shumë e diskutume. Mos thoni shumë faleminderit njerëzve. Okej, tani ju mund të ndrykoni si doni, mund të paragjykoni, gjithsesi nuk ka problem. Mund nuk më bëj punë këtë gjë, thjesht ndoshta ju ban juve një keq. Gjithsesi, mos thoni faleminderit shumë tepër njerëzve. Njeriu në vetvete shpeshherë, sikurse është ajo shprehja që e kena pa shumë në rrjetet sociale, në video, në reel, që mos ja trego kujt planet e tua, sepse njerëzit janë të prirur me prish gjanat e bukura. Mos e falendero dikën tepër shumë, pavarësisht çka ka bërë për ty, sepse njerëzit janë të prirur fatkeqësisht për me kërku më shumë. Tash, jo të tanë, dhe mos t'i fusim tanë një thes, okay? Çfarë do me thënë me këtë? Është diçka jo vetëm për me e jetume, kam shumë raste, shumë eksperienca që klientët i kanë bashkëndarë me mua, miq po ashtu. Nëse thoni shumë faleminderit njerëzve, do të bëni dy gjëra negative. E para, do të tregoni që keni një vetbesim jo fort dhe jo fort të mirë, dhe jo fort në gjendje, dhe do të tregoni që keni një vetbesim të ulët, çfarë tjetër do të jape përparësi, dikujt që nuk është plotësisht i formuar, okay? Dhe dyta, do të nxitni tjetrin që të kërkojë akoma më shumë. Dini se, pavarësisht çfarë personat mund të bëjnë për ju, do të kuptoni një gjë. Çdo gjë, everything që çdo kush mund të bëjë për ju, nuk është për merit të njerëzve, është për merit të Zotit, është për merit të asaj lutjes, ose të asaj përqëndrimit, ose të angazhimit, ose të asaj dëshire që thellë ka kenë e zjarrt, ka kenë me pasion mbrana jush, për cilët Zoti mësonet ka përdorur situatat, ka përdorur njerëzit, ka sjellë ngjarjet që juve me ju dhanë atë që ju keni marrë. Që juve me ju plotësua atë që keni pas nevojë, që juve me ju dhanë atë suport për cilën ju është dashur. Nuk është për merit të njerëzve, çdo gjë e bukur që ju keni marrë në jetën e juaj është për merit të Zotit. Dhe nëse nuk po them që mos me kenë mirënjohës, që t'jetë e qartë, mirënjohja është diçka shumë e bukur, është një dhuratë shumë e madhe, kush e ka, edhe nuk pret për tjerëve, kush se ka, mund të flasë, por gjithsesi nuk e ka. Është okay. Njerëzit nuk mundesh dhe nuk duhet me ju thonë shumë faleminderit. Sepse shpesh ata që nuk janë të formuar mirë, që po ju shpjegoj, kanë me kërku dhe kanë me prit vazhdimisht edhe më shumë që ju të bëni gjithçka për ta. Që ju në një farë mënyrë të jeni skllav, që ju në një farë mënyrë të jeni vazhdimisht duke ngritur në piedestal këto persona. Faktikisht dhe fatkeqësisht ndodh në disa raste, dhe pse ndodh kjo është një, sepse kena të bëjmë me vetbesim shumë të ulët, i cili ndoshta me shumë mundësi daton shumë herët në fëmijëri, e këtu në personave, dhe tjetra me kompleks inferioritetit të jashtëzakonshëm, që daton shumë herët, dhe tjetra me ndonjë tendencë narcisizmi, kështu që bëni kujdes dhe jeni mirënjohës mbi gjitha Zotit edhe vetes. Për gjithçka ju keni bë, për gjithçka ju keni qenë, për gjithçka jeni dhe për gjithçka do të jeni. Është Zoti ai që drejton jetën e juaj, është Zoti ai që bën gjithçka në mënyrë që ju ta keni
qoftë vështirësi, qoftë sfida, qoftë lumturi, qoftë çdo lloj situate, në atë moment të caktuar që e keni në jetën e juaj. Sepse secila nga këto është një lloj puzzle që plotëson pamjen, panoramën e bukur të jetës tuaj. Mos harrojmë se Zoti bën një histori të jashtëzakonshme me secilin prej nesh. Me secilin. Ai shndërron çdo situatë, çdo gjë, çdo eksperiencë, çdo mendim në favorin tonë. Dhe nuk është për merit të njerëzve. Historia e jetës tonë që Zoti bën me ne nuk është për merit të njerëzve. Shpesh nuk është as për meritën tonë. Është për meritën e Atij që na don më shumë se na imagjinojmë, më shumë se na mund të dojmë një tjetrin, më shumë se na mund të dojmë veten. Kështu që gjithmonë keni parasysh mbi gjitha, falenderoni dhe jini mirënjohës Zotit. S'ka rëndësi si e quani, s'ka rëndësi kush është Zoti për ju. Më rëndësia është që ju e dini që është diçka supreme, diçka më lartë se ne, një fuqi e mbi natyrës tonë njerëzore. Okej, është një fuqi hyjnore, është një fuqi që praktikisht mbulon gjithë aftësitë tona, gjithë krijimin tonë, gjithçka ne jemi. Okej, kështu që kisha shumë dëshirë për me përmbyll këtë sezon të Time to Shine me këtë temë, sepse është një temë realisht shumë konkrete. E kam has në disa raste, po thash edhe me klientët, shumë raste, por në disa raste që i moj mend shumë më shpejt, por edhe në jetën time personale. Mësoni nga eksperiencat. Mos falenderoni më shumë se ç'duhet asnjë person. Zotin nuk e falenderojmë kur mjaftueshëm, por duhet ta bëjmë gjithmonë sa të kemi mundësi, sa të dimë, sa zemra jonë thot e mban, po me atë duhet ta falenderojmë shumë. Edhe keni besim se siç thot edhe një fjalë në Bibël, janë shumë mendime gjithsesi. Keni besim sepse Zoti është me të vërtetë me ne dhe sidomos me ata që dojnë me njoft, mirë, edhe që dojnë me ndjek, e bëjnë dy. Dhe Zoti krijon mrekullit edhe situatat të cilat janë në favorin e secilit gjithmonë, jo njerëzit. Falenderojmë Zotin për gjithçka. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin e Risa Bujari në YouTube, po ashtu edhe na ndiqni në rrjetet sociale. Së shpejti fillojmë sezonin tjetër, të tretin të Time to Shine, por do të jetë besoj një natyrë tjetër edhe më të bukur edhe më i plot edhe më me shumë material. Gjithashtu është e hapur, do ta shkruaj të përshkrimi mundësia për bashkëpunime dhe për sponsorizime. Deri tash ka qenë një sponsorizim i plot jemi personal edhe normalisht edhe i familjes time. Tash e mrapa janë të hapur sepse kanali po rritet shumë, shikueshmëria po shkon në nivele goxha të larta dhe pse jo ne jemi të gatshëm edhe të bashkë me Gef Albanian të fillojmë bashkëpunimet e reja për sezonin e ri. Ndërkohë mos harroni të ndërni në kanal sepse disa video të reja dhe të bukura janë duke ardhur, i kam në plan edhe në realizim me sipër. Unë ju përqafoj shumë, ju falenderoj me të vërtetë për krejt kohën, për krejt vlerësimin tuaj, për krejt mendimet, sugjerimet, sepse shumica temave kanë qenë për shkak se ju mi keni sugjeruar dhe janë gjëra konkrete. Dhe jam shumë e lumtur që flas për të gjërat konkrete të jetës reale. Dhe me të vërtetë jam mirënjohës sepse është një pasuri e madhe që jemi gjithë bashkë. E Zoti nuk na ka vendosur kot në rrugën e secilit prej nesh. Ju përqafoj shumë dhe ju uroj një kohë të mrekullueshme, me zemrën plot, me mendjen që rritet në dije dhe në urti dhe me të vërtetë me shëndetin të mrekullueshëm. Ju du shumë edhe dëgjoni dhe jena sërish në kontakt. Bëni gati për video në radhë në YouTube.